kafshën personal komunikime të, a e mbani mendje çfarë keni diskutuar? Takimet fundit kanë qenë takime spontane kryesisht në gjatë shëtitjeve të tij ose në ndonjë kafe. Jam takuar në bulevard, jemi ullur në një kafe. Kemi fol për tema ndryshme, ai s'ishte asnjëherë banal. Kadareja ka qenë gjithmonë i përkohur, ishte disi sofistikuar, duhet të zotroje një lloj kodi për të komunikimit me te, sepse edhe shakat e ti nuk ishin shakat rëndomta asnjëherë. Dhe kjo është mbresa që kam ruajtur nga gjitha takimet, që nuk bëhej kur banal, sepse njeriu në rrezikon banaliteti, sidomos kur ulesh në bisedë apo në biseda të gjata apo kur ulesh në tavolinë, ai dinë të qëndronte gjithmonë mbi, duke i thënë gjitha. Është një enigmë, po e them, e pa zbërthyer ende për atë që ndodhi në gjysmën e dytë të shekullit 20 dhe deri më sot në Shqipëri. Është shumë e thjeshtë që ta shohësh figurën e tij në optikat simpliciste që janë edhe në modë. Duhet parë në kompleksitetin e vetë, se si një shkrimtar i përmasave tila ja doli të realizohi në kushtet e tiranisë. Dhe ja doli, si ja doli, kjo është meriton të thellim. Kanë folur për te, po në fund herës, shkrimtari që ka vedije në dhuntis e talentit madh, ka një mision që ta ruaj e dhuntin dhe ta se ndërtoj në vepra. Kadareja këte bërit, e se ndërtoj e dhuntin e ti, natyrora apo hynore, gjdo kush ka pikpamin e vetë për këtë gjë, e se ndërtoj në vepra që themeluan letërsin e re modern në Shqipe. Kjo besoj është shumë. Islin shurdër thëllë tokës e pike. Kërkon të thosh diçka, po që mund të thosh të valë tre tela në në pes gishta që dridheshin prej urisë. Dueshin qindra kilometra tela dhe miliona gishta për të thënë shpirtin e Shqipërisë. Po ta vrisje në një breg, në tjetërin dilte, si kur mbinte nga toka shqiptari i thatë. Dhe për mbi trup, si shtese e hekurt, i rrite e zezë pushka i gjatë. Me të në krah, në male e fusha, endi a i në këto vende. Më të gjatë shtatin ja bënd të pushka? Me gjithse, shpesh jetën më të shkurtër ja bënde. Netët pilnin mëgjeset, të turpulta, të hirta. Ditët malkonin netët, netët ditët. Shqipëria, nga shpërsi e saj, pilte fëmi të bukur, duke vënë në gjdo fëmi. Një ëndër, një shpresë, gjithë e saj të shtëruar duke ndukur. Pilte Shqipëria, pilte ushtarë, që vdisnin pas të erërave të Saharasë.